Islami dhe rruga pejgamberllokut na mësojnë neve që çdo njeri ka një vlerë të jashtëzakonshme. Njeri I vërtet është ai që beson edhe bën vepra të mira. Ky duhet të jetë më I respektuari, ky duhet të jetë më I nderuari. Dhe këtë duhet ta duam me gjithmonë më shumë. Njeriu I cili është modest edhe ecën rrugën e të mallit të Zotit. Kështu tha pejgamberi alayhis salam, kështu I respektoi dhe Bilalin, kështu e respektoi dhe Xhulejbin. Dhe kështu I mali Zot na bën neve që të fitojmë nga kënaqësitë e tij. Prandaj dy gjëra Zotit duhet I themi na fal, edhe në të njëjtën kohë mos në ndërcaj njerëj, po të mundohemi sa më shumë që të jemi njerëz si atë që e flasim e praktikojmë. Po tham un jam më I mirë, hasha lillah un jam xhenet. Ose themi s'na prek zjarri I xhenemit, ku ka tjetër si un, veprat që po bëj un si bon asnjë, dije që mund të rezultosh me zero. Tregohet një njerëj I dishëm ditën e gjykimit e hedhin zjarrin e xhenemit. Asha lillah. Edhe në basi e hudin gjenem, afrohet njerëzit që e ka të njofësin të botë. Kishtë mësu njerëzit për islam, kishtë të regu kush është rruga e mirë dhe veprat e mira, kishtë të regu kush është e keqja dhe veprat e këshia që shpëtohet. Mirë njerëzit që nuk e këshin të gjuhë që ishin gjenem, po I thanë, po filan, po u dënon të rëmë. Mirë ne që nuk të gjuham, ti shpon zjarë. Ta po, edhe unë si ju, flitja për të mirën, e nuk e praktikoja. Ndaloja nga e keqja dhe I bëja gjërat vetë. Asha lillah. Masaroj gjë që ka shumë njerëz si ti shikon sot që janë në të keqe. Shumë shpejt, po I vlon zemra për të bërë të mirë. Dhe ka njerëz që duken të mirë, po I kthehet monotone dhe mund të shikosh shumë shpejt që mund bëhen të këqij. Njeriu kështu ndryshon. Ky njeri ishte I dishëm sonte njerëzit shkojnë zjarr. Dhe për ta mbyllë pejgamberi alayhis salam nga tregon për atë femrën e Beni Israilve që kishte bërë imoralitet. Ose shikoni femrat që bëjnë gjëra të këqija, sikur s'ka për të shpresë, dhe është mbyllë dera e falë zemshirës madhe. Jo, se sa po t'i rritet zemra për t'u penduar nga I madhi Zot, sa po t'shojnë apo mund të dëgjojnë ligjërat. Por përpara se sa ti thosh që kjo ka humbur nga rruga e të madhit Zot, dërgoja ta dëgjoj një ligjërat. Dërgoja një thënie të bukur që kanë thënë profeti ose ulemat e Islamit, bëuti sebeb që t'udhëzohet dhe mos gjyko. Dhe ajo filloi të pendohet e të ndriçoj zemra, kështu po shumë imoralitet në të kaluarën. Edhe duke kaluar thot profeti alayhis salam e shikon një kafshë që ishte etur dhe ajo ishte duke udhëtu shkretir dhe vetë kishte etje të madhe. E hodhi enën në pusë dhe e mbushi me ujë desh ta pi vetë u afru kafsha, edhe e pa që ishte etur. Edhe tashmë kishte fillu pendimin zemrën e saj dhe kishte fillu të bëhet e mirë. Dhe tha nuk po pi para vetë, po I jap kafshës. Thot profeti alayhis salam e fali Zoti për këtë dhe e çoi në xhenet. Ka shumë që ju duken të këqij edhe avash avash po I djeg zemra për të bërë të mirë. Dhe ka ndoshta njerëz të mirë që po I bëhet monotonë mund të shikosh njerëz të këqij në të nesërmen. Jemi në dorën e Zotit, duhet t'i nështrohemi atij. Duhet të jemi modestë, duhet ta kuptojmë që jetojmë tokën e tij. Duhet ta kuptojmë që çdo gjë që e kemi prej tij. Duhet t'i porulemi atij dhe t'i themi I madhi Zot na udhëzon rrugën e drejtë. E na ruaj neve nga e keqja na bëj të jemi muslimanë të mirë. Amin ya rabbel alamin.